Politikanët shqiptar aktual dhe shërbëstarët e tyre janë të qetë publikisht, pasi me urdhër, klientelizëm, familiaritet, shërbime e pagesa, kanë zhdukur dosjet që kanë patur si ish spiun sigurimi, por qëndrojnë si pula përballë njëri tjetrit pasi shefat kanë bajtur kopjet e tyre për presionin shtrimi e bindje brenda grupeve partijake. Është folur shpesh në këto 27 vite për zhdukje dosjesh të sigurimit, paranisjes së pluralizmit dhe sidomos pasi ushtarët e skemës së Katowicës u desantuan në politikën demokratike me përzgjedhjen nga ish pushteti komunist duke vendosur në krye të partive majtas dhe djathtas. Janë përmendur emra dhe pseudonime shtetarësh, politikanësh, biznesmenësh dhe analistësh, ish spiun sigurimi me flok dhe pa flok, me surrat të drejtët të shtrembur, por çudia është se pas akuzave ata vazhdojnë të kapardisen duke deklaruar se kanë vërtetime pastërtie të lëshuara nga institucionet e sigurisë kombëtare. Llafet e zhdukjes e dosjeve të ish spiunëve i ka konfirmuar si fakt një raport i auditit të kontrollit të lartë të shtetit, ushtruar në arkivën qendrore të shtetit, konfirmuar me vendim numër 148, numër 94, fraksion 8, e protokolluar me datë 28.9.2018 me temë performanca e punës për sigurinë e dokumentave në arkivin e shtetit. Sipas këtij raporti, Këshilli i Lartë i Arkivave, megjithse kanë kaluar 26 vite, nuk ka përfunduar ende arkivimin dhe skedimin e dokumenteve sekrete, ku bëjnë pjesë edhe dosjet e ish-sigurimit të shtetit, të cilat sipas KLSH-s, në kundërshtim të plot me ligjin, nuk po dërgohen në arkivën qendrore të shtetit, por vazhdojnë të mbahen në arkivën e SIS, ushtrisë dhe policisë. Këto dosje që para 26 vitesh duhet të ishin depozituar në arkivën e shtetit, por megjithse drejtoria e arkivave në bazë të ligjit po i kërkon me këmbgulje për 20 vitesh, parlamenti, qeveria dhe presidenca, si institucioni më i lartë i sigurisë kombëtare, kanë penguar zbatimin e ligjit. Ky bllokazh që synon mbajtjen të fshehtë të shkatërrimit dhe zhdukjes së dosjeve të ish spiunëve të sigurimit, aktualisht politikan të lartë, ka vjuar me krimin autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit, ku ligji parashikon se ky autoritet duhet të jetë strukturë brenda arkivës së shtetit si organ bazë i rrjetit arkivor kombëtar. Por sipas raportit të kontrollit të lartë të shtetit, të rezulton se arkiva e shtetit nuk u përfill fare në procesin e krimit të institucionit dhe procesit të hapjes së dosjeve, duke ja kaluar dosjet në administrim këtij autoriteti antikushtetues, të krijuar qëllimisht nga krerët e shtetit dhe politikës, majtas dhe djathtas, që vetë ata ti kontrollojnë, komandojnë dhe përdorin lehtësisht për interesat e tyre manipuluese ose goditëse. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.